Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët sërish në kuzhinën time. Për sot ju kam sjellë një ëmbëlsirë tejet të shijshme dhe të veçantë, e cila quhet portokallopita, është një ëmbëlsirë e sherbetosur, nuk përgatitet me miell si një kek i zakonshëm, përgatitet me semolina ose mund ta përgatisni me miell misri të imët. Do e shpjegoj gjatë videos dhe mund ta përgatisni si të doni. Ka aromë dhe shije portokalli tejet të theksuar dhe sa për shijen mund t'ju them se është një ndër ëmbëlsirat e mia më të preferuarat. Do vazhdojmë me përgatitjen e kekut. Në një tas shtojmë 3 vezë të plota, 150 gram sheqer ose 7 me 8 lugë gjelle, 50 ml vaj luledielli ose 5-6 lugë gjelle. Aromë vanilje sipas dëshirës, çfarë të keni në shtëpi. Një brez me kripë, do na nevojiten 2 portokalle mesatare, të cilat pa u qëruar nga lëvorja, kështu që janë peshonin 500 gram. Do na nevojitet lëkura e 2 portokalleve. Do e largoni me kujdes me një rende, por vetëm pjesën e theksuar portokalli. Pra nuk na nevojitet pjesa e brendshme e lëkurës, aty ku fillon dhe zbardhet, sepse del pak e hidhur. Do t'ju dalin përafërsisht një lugë gjelle me lëvore. E shtojmë dhe lëvoren brenda në tas. Do vazhdojmë duke qëruar portokallet. Siç ju thash, portokallet të paqëruara peshonin 500 gram, ndërsa pasi kam larguar lëvoren i kam peshuar sërish dhe pjesa e brendshme e portokalleve ishte 320 gram. Pasi kam qëruar, i kam coptuar në këtë mënyrë në kubik të vegjël. Ja pra ku i kemi gati. Këtu të dashur miq keni dy mënyra si ta përgatisni. Nëse keni blender shkop, do e përgatisni siç e kam bërë në video. Nëse nuk keni, mund ta bluani në blender tas. Do bluani vetëm portokallet dhe do e shtoni brenda në tas. Pjesën tjetër do e trazoni me mikser ose tel. Nëse s'keni asgjë nga të dyja, atëherë do shtrydhni dhe do shtoni vetëm lëngun e portokallit. Pra sido qoftë, kam dëshirë ta provoni me çfarë të mundeni. Do na nevojiten 2 lugë kafeje të plota me fryrës baking powder ose pluhur pjekje, si do që ta quani. Është e mira ta sitisni, sepse nga lagështia ngelen pak kokërriza. Dhe tani do na nevojiten 270 gram miell semolina, ndryshe quhet ermik ose griz. Nëse nuk keni, mund ta zvendësoni dhe me miell misri të imët. Gjithsej do ju nevojitet një gotë e gjys. Nëse keni gota të vogla, do ju nevojiten 2. Gjithsej peshonte 270 gram. Nëse do i peshoni, do ta keni më të sigurt rezultatin. E shtojmë në dy pjesë dhe e trazojmë vazhdimisht, derisa mielli të përthithet nga masa. Ja pra, brumin e kekut e kemi gati. Kam përdorur një tepsi 20 me 30 centimetër. Lyem me pak vaj. E hapim mirë dhe në përansore. Do spërkasim pak me miell semolina ose miell misri, çfarëdo që të përdorni, përafërsisht një lugë gjelle, do e tundim mirë që të hapet në gjithë tepsinë dhe në përansore. Dhe hedhim masën e përgatitur në tepsi. Mund të përdorni dhe tepsi të rrumbullakët, por duhet të kujdesni që me brum të mbushet vetëm 1/3 e tepsisë. Pjekim në furrë të parangrohur në 180 gradë, përafërsisht 45 me 50 minuta. Ndërkohë do vazhdojmë me përgatitjen e sherbetit. Do na nevojitet 500 gram sheqer ose 2 gota 250 mililitëshe. Të njëjtën peshë duam dhe ujë, 500 mililitër ujë, ose të njëjtat gota që do bëni matjen e sheqerit. Një lugë kafe lëvore portokalli dhe në fund një fetë me limon. E vendosim në zjarr që nga momenti që do filloj të marrë valë, do e lini përafërsisht 2 minuta që të ziej. Pas 2 minutash zierje largojmë nga zjarri dhe do jetë kështu si në video. Largojmë fetën e limonit dhe e lëmë mënjanë që të ftohet. Ndërkohë pas 45 minutash keku është gati. Siç e shikoni dhe në video, do marri një ngjyrë të bukur portokalli. Kështu që është i nxehtë, do largojmë nga zjarri. Me një kunj do e provoni nëse është pjekur mirë dhe do vazhdojmë ta çpojmë disa herë me pirun ose kunj dhëmbësh. Direkt në kek të nxehtë, të sapo larguar nga furra, do shtojmë sherbetin e vakët ose të ftohtë. Unë e përgatita sherbetin pasi vendosa në furrë kekun, ndaj dhe është i vakët, por dhe i ftohtë është shumë mirë. Ky lloj keku të dashur miq e pi shumë shpejt sherbetin, ndaj do e lini përafërsisht 10 minuta mënjanë dhe më pas do e shikoni dhe vetë se sherbeti nuk duket më. E vendosim në një vend të freskët. Ndërkohë vazhdojmë me përgatitjen e kremit. 100 gram niseshte ose 5 lugë gjelle, 180 gram sheqer ose 9 lugë gjelle, një lugë kafe lëvore portokalli dhe 500 mililitër qumësht. Këtu të dashur miq duhet të kujdesni sepse është diçka shumë e rëndësishme. Kremin do e pregatis edhe me lëng portokalli, por nuk duhet absolutisht ta përziej bashkë me qumështin. Duhet të dini se te qumështi nuk duhet të përziejmë asnjëherë diçka acidike, siç është lëngu i portokallit në këtë rast, uthulla ose limoni. Nëse do shtoni diçka të tillë, qumështi do pritet. Pra sikur përgatisim djathin të dashur miq, ku qumështin e presim me limon ose uthull. Ndaj do veproni në këtë mënyrë. Vendosni në zjarr qumështin derisa të trashet në këtë mënyrë dhe më pas do vazhdojmë do shtojmë pak nga pak lëng portokalli. Tenxheren ose tiganin duhet ta kemi në zjarr vazhdimisht dhe do e trazojmë në këtë mënyrë. Do e ndani në 3-4 pjesë dhe do e përzieni në këtë mënyrë si në video. Kur ta vini re se portokalli është përthithur nga masa dhe është bërë kremoz, do vazhdoni duke shtuar dhe pjesën tjetër. Do pak trazim të shpejtë dhe mos ta largoni aspak nga zjarri se përndryshe do t'ju bëhet kokla kokla. Nëse doni diçka më të shpejtë ose më të thjeshtë, mund ta përgatisni vetëm me qumësht, pra do ju nevojitet gjithsej 1 litër qumësht, ose nëse doni vetëm me lëng portokalli, por kujdesni që portokallet mos të jenë të tharta. Gjëja më e lehtë që mund të bëni, të merrni puding të gatshëm. Nëse e merrni me vanilje, do shtoni pak lëvore portokalli që të marri aromë portokalli. Mund ta përgatisni si të doni sipas dëshirës. Kështu që sheshenxehtë direkt e hodhëm sipër kekut. Sipër mbuloj me najlon foli, siç e shikoni dhe në video. E lëmë për 3 orë derisa të ftohet plotësisht. Pas 3 orësh është gati. Nëse është dimër nuk do ju nevojitet frigorifer. Largojmë najlon foli dhe mund ta dekoroni sipër sipas dëshirës. Unë shumë thjesht kam grirë pak çokollatë. Ju mund të shtoni pak arrë kokosi, pak çokollatë të shkrirë ose sheqerka sipas dëshirës. Çokollatën mund ta grini si unë në video ose me një rende sipas mundësive. Është një ëmbëlsirë tejet e shijshme që duhet ta provoni. Ndaj dhe jua tregova recetën me të gjitha detajet që mos të ngelet askush pa e provuar. Nëse ju pëlqejnë portokallet, kjo është ëmbëlsira më e mirë që mund të provoni. Ndaj dhe jua tregova me të gjitha detajet, gjithashtu do i gjeni dhe të shkruajtura të gjithë përbërësit me lugë dhe me gota. Dhe ëmbëlsira ka për t'ju dalë fiks siç e shikoni në video. Ja pra të dashur miq, ku përfunduam dhe me recetën e sotshme. Nëse ju ka pëlqyer, për të më mbështetur, mos harroni të bëni një like. Gjithashtu mund ta ndani me miqtë tuaj nëpër rrjetet sociale. Nëse e provoni, punë të mbarë dhe ju bëftë mirë. Gjithë të mirat, bashkë mirudëgjofshim në recetën e radhës.